Edhe një me Siç vijnë mesazhet, i falenderoj nga zemra për çdo vlerësim. Miri dhe e di sa këtu i kam. Ko kjo e loja Big Brotherit të vlla. Bravo, po. Fushatë elektorale. Kaq. Po që se mendonte që Big Brother është fushatë elektorale, ke maru punë. Po them ja, në qytet tani në erdha i mora ca vota. Ke maru punë, qoftë se mendon që është fushatë elektorale Big Brotheri. Pastaj me gja që e pëlqejnë trimat. Ke marrë fund. Ke marrë fund me kohë, po nesër. Në prek me historinë personale që e kam nimu, mos me i ba ato gabime, ka thënë por vlla, këti doja ja. Ti flet për viktimizime e punë. Po çka ke prek ti me historinë personale? Ti ke hallin ke viktima. Çka ke prek ti ti ti? Çka ke prek? Ti ke për viktimizime, o miku. Ti ke për viktimizime. Ty mendon se vjen keqardhje njeriu për ty, kur vjen këtu bën viktimën? Çka me ba tash? Ti edhe historinë tënde për me për viktimizim. Ti ti je jo po unë jo po historia ime. Ti je viktimë. Ti je viktimë e 100.000 euro. Ti ka përbuz. Ti je viktimë e karakterit tënd e jetës tënde. Ti ke përbuz vujtjet e mia. Ti je viktimë e çdo veprimi tatit. Ti je viktimë e jetës tënde. Kundra thot. Se unë s'di shqip mirë. Po i me ti sekretare se s'po të flet njeri ty. Po s'po të flet njeri ty, moj po maj venin tat, unë flas me Rogertin. Do ndërhysh ti. Dhe në thu pastaj përmeni mua, as përmeni njeri, mos ndërhyj fare. Po pra, po është tallë. Ja. Po është tallë. Po patjetër. Është tallë. Po. Shkreti ti, ti e thu historinë për viktimizim edhe e përmend po vetë, imagjino ti. Që të ndikoj për mirë. Pretendon ti t'i vi njeriu keq për ty. Ti e ke sjellë të mu viktimizu. Më dhan kryt. Po më dhan kryt, urli trop. Dushmena. Ha?